Me rastin e muajit të shenjtë Ramazanit, Bashkia e Tiranës ka shtruar darkën e iftarit me shoqatat muslimane dhe myftinin e Tiranës. Nën kryetari Bashkisë së Tiranës, Andi Seferi, u ndal në përkushtimin për të përballuar çdo sfidë, duke kujtuar se për te nevojave individuale qëndron detyrimi për të mbështetur njëri tjetrin. Ramazani është një kohë për reflektim, unitet dhe festë. Jemi plotësisht të përkushtuar të punojmë në mënyrë aktive, krah për krah të gjithëve, për të përballuar çdo sfidë në çdo moment. Duke folur për rolin e të rinjve në shoqëri, Seferi tha se është detyrim të sigurohet atyre një mjedis i shëndetshëm për të nxitur të përfshihen aktivisht në vendimarrje. Duhet të jemi dhe jemi në shërbim të rinjve tanë. Kjo madje më shumë se sa një detyrë është një privilegj i madh. Për besimtarët musliman, muaji i Ramazanit kurorzohet me festimin e Fitr Bayramit më 10 prill.